Bini fort, ju dahire, deri natën vonë, gëzimin ton, valle. Kështu, edhe që lusja jon më i nuse bukuro. Mos libret më se s'ban. Pa jam të shku ke burri. Po ani po ka dalë të kallëzoj, ti s'do të me fol, nusja s'ban me fol. Ka thon lot për faqe ja kam lan. Vaj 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 vaj. Përshëndetje. Jena për Kosova Infos edhe po të shohim sot me një veshje jashtëzakonisht shumë me një të me thonje jashtëzakonisht shumë të madhe. Kush je dhe nga je? Unë jam nga Tirana, quhem Trëndafile Mali. Trëndafile Mali. Po, u bë vite që merrem me këtë traditë. Arti është shumë gjë e bukur. Është shumë me vlerë për mua. Kjo është e Shqipërisë mesme. Kjo është veshje e Shqipërisë mesme. Po. Sa i kanë rujt shqiptarët nën breza këto veshje? Ka që i kanë rujt që kjo është një traditë që s'hum kurrë. Nuk hum kurrë. Këto janë punu me dorë? Të gjitha me dorë. Sot e kena një flamur këtu për mbrapa po, neve, për kemi ardhur, që kemi ardhur sot enkas për këto, po sot është fest, është dasëm, unë i tham dasëm shqiptare. Po, edhe ne ashtu i themi fest. A ka ma mirë ku shqipet tona lëvizin lirë në trojet tona shqiptare? S'ka gjë më të bukur, ne po udhëtojmë nga Tirana, po vim këtu. E vetë për këtë pjesë. Okej, sot kjo ardhë prej Tiranës, enkas për këtë dasëm të madhe shqiptare. Po, dhe është gjë fantastike. Se unë merrem me vallet edhe me kulturën e gjithë. Që je valltare? Po. Seriozisht? Po. Apo këcena? Kërcena, pa tjetër. Hajde, cilën valle për këcena? Ka të Tropojës, ka Hajde, cilën valle po don? Hajde. Vallen e Tropojës. Hajde. Hidhe vallen lulja ime, hidhe vallen ti, o moj sërkalle, vallen, vallen shqiptare, një beqar, ke për të marrë. Bini fort, ju dahire, deri natën vonë, gëzimin ton. Vallen, vallen shqiptare, pas ka hije, kjo dashurie. Hidhe vallen lulja ime, hidhe vallen ti, o moj sërkalle, vallen, vallen shqiptare, një beqar, ke për të marrë. O, a din ai këngë ti që e kënon, unë ta kënoj nëse e di. A e kënojna bashkë? Jo. Unë po ta kënoj edhe një këngë. Hajde nuse hereja jeme. Hajde nga një këseti. Hajde nuse hereja jeme. Ka me dash si bien teme. Ka dit zoti ku me t'pru. Nana shumë t'paska uru. Hajde, hajde, gotu vlla.